për para se të nisim të rikujtojmë pak faktin që në Maqedoninë e Veriut ka nisur tashmë një peticion pas ngjarjes së vrasjes së 14 vjeçares Gjor Teska, në mënyrë që ta themi emrin edhe në mënyrë korrekte dhe sigurisht ka pasur shumë njerëz të cilët e kanë kërkuar qoftë në rrjetet sociale dhe sigurisht më pas ka shkuar në këtë formë. T'ju pyesim fillimisht me pyetjen kryesore, si e shihni këtë peticion dhe a jeni dakord që dënimi me vdekje të rikthehet? Ta nisim me Naser dhe më pas me ty Arber. Mendoj se është një reagim emocional i njerëzve, por ajo që më bëri përshtypje është se këtë debate nxisin politikanët. Ishte ministri i drejtësisë, zoti Loga, që tha se zgjidhja do të ishte sikur të kthehej për këto krime makabre që ndodhin këtu te ne. Do zgjidhja do të ishte kthimi i dënimit me vdekje. Mendoj se kjo është një debat i panevojshëm, sidomos nga një ish ministër drejtësia. Penali Maqedonis ka mjaftueshëm bazë për të dënuar, për t'ju dhënë dënimin e merituar njerëzve që kanë organizuar dhe kryer këtë krim makabër. Besoj se është edhe një mënyrë e politikës për të shpërqendruar debatin këtu te ne, sepse debati që duhet të bëhet është sepse na ndodhin këto raste e jo se si duhet të ndëshkojnë. Jo se nuk duhet të ndëshkojnë, do të ndëshkojnë, besoj se këta njerëz meritojnë dënime kapitale, ne kemi dënimin me burgim të përjetshëm, mendoj se është i mjaftueshëm. Debati është i panevojshëm për arsye se ne jemi anëtarë e Këshillit të Evropës dhe në hapësirën e kësaj organizate dënimi me vdekje është i ndaluar dhe ne jemi kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian. Në Bashkimin Evropian, legjislacioni evropian nuk lejon. Nuk lejon. Po pse